Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Beliaj po dëshmon në SPAK prej afro 6 orësh. Ai po pyetet nga prokuroria e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit për çështjen e inceneratorit të Tiranës. Policia e Shkodrës ka vendosur një shpërblim prej 30.000 eurosh për çdo që jep informacion të sakt mbi personin që vuri sasinë e Tritolit në shtëpinë e gjyqtarit Tonin Stërkaj të dielën. Shpërthimi shkaktoi vetëm dëme materiale. Dy fishohen aksidentet e drejtuesve të automjeteve nën moshën 24 vjeç në tre mujorin e parë të këtij viti. Ekspertët rrugor thonë se shkak është pakujdesia e tyre në timon dhe mosnjohja e kodit rrugor. Kryeministri i mandatuar i Serbisë prezanton qeverinë e re, mes 30 ministrave në ekzekutiv do t'jenë dhe dy persona të shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përfshir ish shefin e shërbimit sekret Aleksandr Vulin. Izraeli vendos ultimatum 72 orësh Hamasit për të pranuar armë pushimin 40 ditor që parashikon shkëmbimin e pengjeve të mbetur me të burgosur. Në të kundërt, ushtria izraelite do të nisë sulmin përfundimtar në Rafah. Kylian Mbappe mendohet se do tjetë golashënuesi më i mirë i kampionatit europian të futbolit. Komparit e basteve kuotojnë të parin sulmuesin francez për shkak se ka mesataren më të lartë të golave në ndeshje ndërkombëtare.